Mirëmbrëma, unë sot do të flas me Ervin Bërxollin për koleksionin retro dhe për këtë botim të jetë simpatik, i cili ka dalë në treg nga DPSHT R-ja. Sakt, pastor. Ervin, ju e keni kuruar dhe jeni marrë me këtë libër, me këtë botim, por keni bërë edhe paraqitjen grafike të ti, e cila domosdoshmërisht dhe patjetër është puna jote primare. Më tregot diçka. Ky është një botim që i shërben publikut për të treguar se çfarë koleksioni ka DPSHT-R-ja, apo diçka tjetër? Ky album u krijua që të ketë pak nga të gjitha, të ketë pak histori të automobilizmit, se si, le temi, pak histori se si u zhvillu automobilizmi, kush ishin prurjet e para. Katalogu ndahet në dy pjesë. Pjesa e parë është pjesa historike, ku botimi nuk është shumë i plot, sepse foto ka pa fund të makinave të asaj kohe. Po këto keni zgjedhur jo? Po ne kemi bërë një përzgjedhje, le të themi, nga arkiva e shtetit, nga arkiva e filmit, edhe kemi mbajtur një... jemi munduar që tregojmë një histori sa më të kryejmë një histori sa më të mirë të çfarë përjetojnë atë kohë me makinat. A ka njerëz Ervin që nuk duan t'i regjistrojnë makinat të tyre në koleksionin retro? Po, ka njerëz që janë shumë pasionante dhe du dalin ndoshta për ditë me makinat e tyre. Po, edhe... Dhe kush regjistrohet me retro? Retro ka të mirat e veta, po ka dhe pak atë limitin që ti ke një sasi kohë të limituar që mund të thosh, që për mendimin tim është e mjaftueshme, sepse është 90 ditë, edhe këto lloj makinash, nëse ti i përdor më shumë se 90 ditë, krijojnë probleme, sepse... kanë kosto të larta, duke qenë se janë makinat vjetra edhe nuk e përballojnë dot këtë. Po pjesa më e madhe pranojnë, sepse retro ka dhe shumë lehtësira, domethënë. Çfarë është kjo makinë, fotoja e parë gati-gati e duket si në korç? Po, kjo është një foto në korç, këtë makinë nuk e di të them drejtën fix modelin, duhet të jetë model sovjetik, sepse nuk duhet që ta them në hamëndësi, por është targ me targa e Tiranës, më kam hasur dhe në shumë foto të tjera. Kjo është foto e parë që hap albumin, më pëlqeu sepse dikur ne kur kishim albumet, kam pas këto kapje të anësh me zez, kështu dhe unë ashtu e gjeta foto. Kjo është një foto që është gjetur te muzeu i diktatorit, te piramida. Dhe këtë foto unë e kam gjetur të arkivi i filmit. Kjo, ja, jo me qëllim, ja kam lënë këto anët këshu me zez, me prerje, sepse më kujton atë... Albumet... Albumet që ne, kanë qënë ca albumet të zinë, që në gjiteshin foto të cipër, edhe unë kam shumë qef të pjesën e kujtimit. Ja ku shojmë dhe pandi Raidhin po, kjo është... Po, kjo është një pamje nga filmi Krevati i Parandorit, edhe gjithë skena filmit luhet e Pallatit Brigadave. Çfarë motor është ky Ervin? Ky është një motor fix ky, nuk e di të them, sepse ka tre lloje të këtij motorit. E pari është është modeli gjerman R73-shi, do ta shohim më pas. Do ta shohim edhe te fotot më pas. Dhe pastaj u bën dhe 2-3 modele tjera, njëri është rus, edhe më vonë është edhe modeli kinez. Rusi është më 72-shi dhe modeli kinez ka një emër të çuditshëm. Tani jemi në Vilën Mbretërore, në Durrës. Po. E di llojin e makinës? Ky lloj makine si është Ford Model A, quhet. Po, po. Fordi ka pasur, në Shqipëri ka pasur shumë njerëz që kanë pas tregtonin makinat Ford, madje në arkivën e shtetit ka dhe kataloge që të ardhura nga Amerika ku le të themi i ofroheshin shërbenin për të që ti mund të porosisje. Ka dhe një foto të pazarit të ri që janë të rreshtuara makinat Ford edhe ka shumë, edhe në Korçë ka pas servise, mirë do t'i shohim, po do t'i shohim të fotot më vonë. Ka pasur servise, garat e para janë bërë në Korçë, në Vlorë, në
Dhe më thënë, ka pas një komunitet shumë gjërë edhe në vitet 25, 26, 27, ka pas goxha komunitete dhe servise makinash. Mund të themi që ky botimi juaj retros është edhe një guit historike e automobilizmit shqiptar, përsa i përket fotove reale, pra realitetit, jetës, edhe filmave shqiptare. Po, jam munduar që të krijoj një paralelizëm midis asaj që ne na transmetoi në film, po edhe asaj që ndoste realisht. Për shembull, kjo është një sken filmi. Sken filmi, kjo makina këtu është Fiat 1100, do ta shohim me 1953-shit është kjo makinë. Është filmi Shtigje Lufte. Shtigje Lufte dhe ngjitur foto e radhës, nëse mund ta regjia mund ta çoj, është si thosh mbarimi i kinostudio, sa ishte ndërtuar kinostudio. Kjo makina këtu është, domthon duket sikur s'është në Shqipëri fare, sepse jo. Tashi po edhe kinostudiove të shumë e bukur për domthon duket sikur s'ishte, po, kjo është një Skoda, makina që ndodhet këtu është Skoda Tudor quhet. Tudor. Tudor, edhe është interesante sepse e ka marrë emrin Tudor nga që është me dy duar, me dy dyer edhe e bukur. Skoda Tudor. Nga anglishtja, pastaj u quhet Skoda Tudor. A ka pasur jeta shqiptare një larmishmëri automjetesh? Para se të vinte diktatura, po flas. Para diktaturës, edhe, po, edhe gjatë diktaturës. Para diktaturës gjente në goxha makina, sidomos italiane dhe amerikane, kryesisht, domethënë Fiati edhe Fordi gjendin shumë në para pjesës diktaturës, këto Fiati dhe Fordi janë nga makinat që ne, unë kam hasur më shumë në për foto. Ose në edhe për... kjo është një fotofilmi? Po, kjo është fotofilmi, është nga filmi Militanti, si foto. Këtu në dizajnin e katalogut jam mundu që përveç vetëm ilustrimit të fotove edhe të krijoj edhe një histori, foto tjetër, për shkak këtu janë partizanët që duket sikur po shkojnë në luftë, edhe mbrapa është një foto me gjerman, edhe duket sikur po gjemojnë gjermanët, nëse kalojmë te foto tjetër. Edhe kjo është shumë interesante foto tjetër që vjen mbrapa kësaj, kjo është BMW. Është BMW. Po, BMW 340. Edhe kush ka pas kurësisht këtë makinë, Ervin? Të pasurit e kohës. Po, familje të ndryshme, më vonë pastaj, siç dihet, këto u sekuestruan nga shteti. Nga shteti dhe pastaj një pjesë u përdorën për delegacione, një pjesë u përdorën për shërbime qeveritare, për filma sidomos. Ky këtu është motori që po flisim. Ai që ishte te po, që ishte më parë është R71-shi, se kemi të shkruar. R71-shi te pandera idhi te po, po. Po ta shohësh. Është... filmi? Ai që parë ishte e shohim. Krevati hiperandorit, kurse ky është malet me blurim mbuluar. Edhe më e bukur e këtij që një nga restaurusit e ka fiks po të njëjtin motor dhe ka ruetur vetë të njëjtën targ. Dhe sot, me këto motora, vazhdojnë akoma, me këto motora, se po t'i shofësh filmat shqiptarë, do shofësh që të njëta makina gjendje në shumë filma. Është e njëta makinë që përdore gjithandej. Fotoja që do shohim tani, shumë qine qita, shumë magjike, nuk të shkon kur mendja që jenë Shqipëri, që... Nuk e di, është shumë e bukur fotoja. Kam një kureshtje. Titulli i filmit është Gratska. Pra është filmi Kureshat Arbana është spion, ë, gjermane, po, sujet me... Zeza, të mëdhaja që se mbaj mend filmin, po. Po gjithsesi arrestojnë te Hotel Dajti, diçka e tillë. Po, diçka e tillë. Që merresh me orën me ato gjërat. Okej, okay, me mustaqe të mëdhaja. E ka Kureshat Arbana një kopje të këtij katalogu? Ne jemi mundu fakt sepse këtu kemi disa personazhe që mund të jemi mundu që çdo njeriu që ndodhet në foto, t'ia dhurojmë. E ka Reshati foto? Nuk e di fiks nëse e ka Reshati, po jemi mundu që neve t'ja
aktorëve që janë në, në album, t'ja adhurojmë një album. Do flasim edhe të gjejmë një mënyrë. Nëse nuk e ka, pa tjetër. Me kënaqësi. Keni kopje të albumit? Po, po, pa tjetër. Do këtë ja u siguroj unë që mund t'a gjejmë dhe një për... Nëse nuk ja kemi dhuruar, pa tjetër. Pa. Është foto jashtëzakonisht e bukur. Më tregu pak çfarë po ndodhë në... Këto janë prapaskenat e gjatë gjerimit filmit. Me sa shifet nga foto, duhet jetë gjerim me green screen. Pra, është green screen, një shil, po. Kam përshtypje... Po pinë cigare, është, po besoj. Kjo është një nga Cadillac-ët më të vjetër që ekzistojnë sot. Duhet jetë e 54-ës, nëse... E 56-ës. Është nëse. Sot në përdorim? Nuk është në përdorim, është Cadillac në Shqipëri. Nuk është sot makina nuk është funksionale, nuk është në gjendje të parikthyeshme, do të thotë nëse bëhet një restaurim i mirë, po, ajo rikthehet. Ekziston si objekt gjendet. Po. Është një makinë është shumë interesante sepse kjo makinë është kabriolet dhe ka pas atë sistemin që hapet dhe mbyllet me buton. Sot është e bukur që ti shofësh se si hapet e mbyllen atë kohë, ka qenë sigurisht një anije kozmike, domethënë. Gjithsesi është Cadillac i 54-s, i 56-s. I 56-s. Për momentin është Cadillac-u që dim më i vjetër në Shqipëri. Ndoshta këto kohë të fundit mund të ketë ardhur diçka më e vjetër, po kjo është makinë që ka bërë. Gjendet dhe ka hyrë në Shqipëri. Po, është përdorur kryesisht në është e pjesë pjesë parku të delegacioneve dhe përdore nga Kino Studio për filmat. Ndoshta përdore dhe për të shoqëru figura politike apo personazhe të kohës. Këtë nuk e di, po në filmat shqiptarë ne e gjejmë. Kjo foto këtu është shumë interesante. Më tregu pak atipizmin e kësaj fote. Kjo është shumë e bukur, është riprodhimi i një skene, po skene riprodhimi i një baze ushtarake amerikane. Është pak qesharake se ti shef bazën amerikane edhe ke këto gardhet për druri. Dhe më e bukur e kësaj foto që vetëm ja makinë amerikane është ky Cadillac-u, është ky Cadillac-u i bardh që kemi këtu po? Dhe të gjitha tjerat janë makina gjermane, ruse, kineze që ndodhen këtu, po e çuditshme është edhe riprodhimi në detaje. Nuk e di nga mund të kenë marrë këto pamje, po edhe avionët ëh që i kanë gjyrë, i kanë ndërmuar me Air Force, janë munduar që të riprodhojnë këto. Këtu jemi mundu që autori ta ketë katalogun. Pra personazhi këtu, kjo është nga shtëpinë tonë. Në shtëpinë tonë. Edhe kjo vizaton shkollën e babait. Po, dëshira që don un mbaj mend kur ne ishim në shkollë, treçereku i çunave në klasë deshin bëheshin shofera. Edhe ajo që bënim vizatonin makina, do të thonë makina ishte vizatimi kryesor i vizatimi kryesor. Interesante është çam the tani, më kujtove që po po, është vërtet shumica janë kanë pas qef bëheshin shofera, polica. Pa. Po shofera në rastin tonë, që afrëmzimi shoferi. Po ndoshta ka qenë, në atë kohë ka qenë e vështirë me shku dhe nga qytetin qytet. Edhe, shumë arsye. Po, për shumë arsye dhe kjo makina duke si një mjet lirie që ti mund të shkoje, mund të shifje, mund të bridje. Edhe ndoshta kjo mund të ishte krijonte edhe ne numronim mbaj mundun sa herë kishim hyp makinë dhe mburreshim me shokët e klasës që un kam hyp 3 herë po ti 4 jo babi im punon. Kjo foto e vitit 1914 e bërë në qendër të Tiranës. Çfarë tregon? Kjo është një foto që kam përshtypjen nuk dallohet mirë, por duhet të jetë një foto e një ceremonie mortore, kam përshtypjen. Edhe po të shofim që në atë kohë ka pas makina, 1914 në Tiranë, kjo duhet të jetë Fiat tipo... Tipo 56, thoni ju të kështë. Po, po, që është në katalog. Si keni evidentuar makinat, ka qenë thjesht? Kjo ka qenë pjesa më e vështirë, sepse... Kjo ka qenë pjesa më e vështirë, sepse një pjesë... Ne i kemi marrë nga, domethënë, duke parë modelet, duke i konsultuar në internet, një pjesë i njihnim vetë. Apo me search images. Jo, jo, search images gjithmonë shkon gabim, po jemi mundu që ti shofim me tipe, në momentin që ti dallon çfarë tipi është, hap historikun. Kjo ka qenë pjesa një nga pjesët më të vështira të
dalimit makinën, sepse në katalog do gjejmë vetëm makina që ne jemi të sigurt për informacionin. Fotot që s'kan informacion, ne nuk kemi bërë shënime, sepse jemi munduar që t'jemi sa më të sakt. Kjo është një foto interesante, dhe, ajo stema që ndodhet në... që ndodhet në katalog, është stema, është pjesë e koleksionit të Arben Prenjas, si gjithashtu, dhe është stema e shoqatës automobilizmit mbretnuar. Mbretnuem, dhe është themeluar nga Geraldina, nga mbretresha. Stema e klubit turistik dhe automobilistik mbretnuar Muzeu Ron. Po, pra i Prenjas. Ndodhet në Muzeu Ron. Tu kemi gjithashtu një pamje nga dyqanet e pjesëve të këmbimit dhe serviseve në Korç. Në Korç, 1933. Po, edhe po të shofim kemi tabelat. Po fotoja e madhe, fotoja tjetër? Fotoja ngjitur është po prapë në Tiranë. Në Tiranë, 1914, jo, të xhamia e vjetër. Xhamia e vjetër që është pritur tani, nuk e jam bërë të emrin që ka qenë. Edhe kjo është një Fiat gjithashtu 56. Tirana interesante atyre viteve, duket sigur se shkon në mendje që mund të ketë pasur makinë. Po këtu jemi me këtë gjë në madhe kështu. Këtu jemi në Korç, kjo është një Chevrolet, Chevrolet seria A, soi më. Edhe dihet që Chevrolet Capitol, më fal. Capitol. Po quhet makina A dhe që këtu shifet edhe lidhja e Korçës me Amerikën, që nga lloji makinës. Po duket dhe arkitektura dhe fshatari që me atë kostumin popullor që është shumë interesante. Edhe ky njeriu që i duket vetja i fort aty në po un kam vënë re diçka se nga që merrem dhe vetë me foto, edhe fotot sot kanë një ftohtësi të çuditshme. Në atë kohë kishim vetëm një foto dhe të gjithë njerëzit dalin bukur, kurse sot ti shkrep shumë foto. Dhe nuk je aq si një nuk ka atë monumentalitetin e asaj kohë. Ndoshta ishte përkushtimi. Kjo është foto e një autokolone të luftës italo-greke që është që ka ndodhur në territorin shqiptar. Automjet artillerie. Po. Fiat SPA TL-37. Po, është mjet lufte. SPA-ja ka qenë një kompani që prodhonte makina për luftë edhe në atë kohë, domethënë, pothuajse gjithë makinat ushtarake italiane kanë qenë të tilla. Kjo është një foto shumë e bukur sepse tregon manin, domethënë, këto mjete në atë kohë kanë qenë si alien që vinin nga një botë tjetër, se gjerë në atë moment në Shqipëri ne kemi pas vetëm kafsh për transport, kurse këto erdhën dhe këta fëmijë që i shiftin. Në Gjervoni shiftin makina me pasion, po kjo foto e tregon shumë mirë pasionin që kemi ne me... Këtu për shumë të këto foto flasin për motorat, një fotot e vogla flasin për garat që janë bërë, sidomos në Tiranë, garat me motorat që janë bërë në Tiranë. Kjo është foto, këto të voglat janë fotot e 1932-shit, kurse fotot tjera me ushtar janë po prapë të luftës italo-greke. Të gjitha këto motora, një pjesë e madhe mjeteve, mbas luftës dytë botërore dhe mbas luftës parë ngelën dhe në Shqipëri. Kontesha austriake, Marion Kontesha austriake Grafen, është në... Po, qaf krap. Po, në qaf krap. 1930. Të huaj që vini për turizm në atë kohë. Edhe... Qaf krapa ishte vështirë tani. Po, jo, Gjervon atër... ka qenë shumë vështirë. Edhe është foto shumë e bukur, në fakt, si foto. Interesant, ku e ka gjithë atë tipin që po flasin bashkë me njëri tjetër? Jo, jam kurioz fotografi si e ka për foto. Jo, vetëm atë, po jam kurioz edhe si ka ardhë makina në një Shqipëri që s'kishte rrugë. Jo, rrugët kanë qenë. Kemi edhe fotot 1920-s në Llogara, po kanë qenë rrugë me çakull edhe këto, po rrugët deri diku kanë qenë si rrugë, po thjesht nuk kanë qenë me asfalt. Kjo për shembull është i njëjti motor. Nuk e di nëse është rus apo Dnepr M72-48. Dnepr M72 është modeli rus. Me sa di unë, kjo është modeli rus, po mund tjetë dhe kinez, pasi
Këto motora, që kjo është një motor i restauru nga koleksionistët tan, të retros, dhe shife që vjen në disa forma. Kemi dhe modeli që ata i kanë ruajtur më shtarak, kemi dhe modele më kështu. Restaurimet janë bërë shumë, shumë të mira, do të thonë, kam vënë re që të gjithë njerëzit që merren me koleksion dhe restaurim mjetesh janë shumë, shumë manjak në restaurimin e mjetëve. Edhe ka një dashuri që kalon çdo gjë, do të thonë, nga ka një dashuri shumë të madhe për mjetet, për mënyrën se si restaurojnë. E ndalim pak gazin ton, edhe ndjekim disa sugjerime komerciale dhe kthehemi në studio me Ervin Brzollin dhe koleksionin shqiptar të retros. Mirë, jemi rikthyer në studio me shumë makina, por s'kemi parë asgjë ende, është vetëm fillimi i koleksionit retro. Ervin, ky është një Ford? Kjo është një Ford Model A e 1931-shit, shërbente si makinë shoqëruese për garën ciklistike Elbasan-Shkodër. Kemi edhe një foto pastaj në album të garave ciklistike që ndodhin në Vlorë, në Tiranë, kemi pa. Shumë gara që ndodhin në atë kohë, domethënë. Mungonte një kamerë aty që të ndiqte, po s'ka problem. Po, garat ciklistike zakonisht kanë regjin më të vështirë, kështu që në atë kohë ka qenë pothuajse e pamundur që ti xhiroje. Mirë, larmishmëri interesante, nuk është se e njohim shumë kohë. Po sepse në atë kohë në album ne do gjejmë edhe leje qarkullimi të bicikletave. Domthonë ka qenë një mjet transporti shumë i rëndësishëm. Ja, kjo është një garë ciklistike në Korç. Në Korç. Kjo është një foto të një garë ciklistike në Korç. Kjo, këtu fillon, këtë janë mjetet e para që fillon në transportin publik në Shqipëri. Kjo është Ersek. Linjë, po, Fiat 18. Është e një mjen... Ky Fiat është përdor nga 1915-a gjë në 1921-shin në Shprëdhu. Dhe këto janë makinat që ngelën në Shqipëri pas luftës parbotërore. Po. Edhe u përdorën për transport publik, ose për shërbim postar, ose... Jam kureshtar dhe diri kur është përdorur si, makinë. Imagino të gjëndet në një vënd, këshu... Po, si këto kanë dhe goma, nësi shef, wow. Këto goma, shto janë goma me mish, nuk janë me... Nuk janë goma me ajer, si të është. Shumë interesante që kam. Shkojmë të një foto tjetër. Ndërkohë shoqë që kanë përdorur edhe për postë. Po, po, kjo është një linja Tiranë-Vlorë. Për këtë autobus kemi vujt shumë për modelin, unë nuk e kam mendoj që është Alfa Romeo. Shkojmë të foto tjetër, që besoj duhet tjetë me autobuzat po, e këtë janë kohës... foto nga, filmat, po edhe nga... Po, e fishkëllimës. Po, edhe fotot. Këtë janë kryesisht fotot nga filmat, po... Jemi të kemi sata, pjes... jemi të bashkia Tiranës, dhe po. Ajo që ti më the, kur u takuam bashkë para se të bënim këtë bisedu, ka të bëjmë me autobuzin e... E një linje të caktuar, më trego pak? Po, kjo këtu poshtë është linja e Korçës, që është pranë bashkisë Tiranës. Po. Kurse kjo këtu në gjitur, duhet jetë linja e Beratit, sepse atë në atë kohë ka qenë, ka pas diçka për njerëzit që nuk dinin dhe të lexonin, në ato buza vendosë të shenë disa piktura Foto. Për të tregu vëndin ku ishte qyteti, do më thëmë, për të tregu qytetin, për njerëzit që zdinin të lexonin. Në kohën e Enverit. Po, po, gjatë kohës komunizmit, po, sepse për në atë kohë... Më përpara nuk e di, do më thënë këtë informacion kam, po që në kohët e Enverit, ato buzat kam pas këtë... Kjo, të pak të në kjo është foto nga kohë e Enverit. Shumë interesante, për të treguar lëvizjen... Po, për të treguar lëvizjet. Jemi të... Kjo është një foto që është gjysëm, them drejtën, duhet të ishte më e madhe. Po? Po, kjo është pamja, nuk e di nëse kemi dhe... Mund të tregosh nga libri, ndoshta. Po, do të jemi të 21 dhjetori. Po, është pamja nga 21 dhjetori. Kjo është pamja nga e parë nga autobuzi. I bie ti të parë nga shoferi, ndoshta pak ashtu. Ndoshta nga pasagjeri, sepse nga pasagjeri, edhe me sa mbaj mendun, gjithë ne deshim, donim të ishim këtu te kjo te xhami i parë që tash. Gjithë nga Kuçi, sigurisht përveç asaj. Sidomos Vlenjatos. Vlenjatos.
Shumë e bukur është foto. Ç'a makini është kjo, Ervin? Kjo është Ziz. Ziz është? Po, po, është Ziz. Ka pas një levë aty mbaj mend, që futesh këtu. Jo, këto janë makina më të vona. Këto, madje më sem, këto janë makina të gjitha. Tirana 21 vjetori, vitin 1670. Po, 1670, sepse nuk dihet fiks data e fotos, po këto kanë qenë makina që ndizeshim dhe të them që këto ishin makina me benzin, nuk kanë qenë as me naft, pjesa më e madhe kanë qenë... Ja, kjo është pjesa tjetër. Kjo është pjesa tjetër, po. Edhe duket, si vënd tjetër 21 vjetori. Mund dallosh vetëm pjesën sipër të pallateve. Po paska qenë më i bukur sheshi kështu, në këtë formë, se sa në atë rumullaksin që ka. Nëse në Shqipëri çdo gjë ka qenë më e bukur se ç'është sot. Shkojmë tek një foto tjetër që është ish fusha e aviacionit të Tiranës. Ky është General Gilardi, një general italian i asaj kohe që ka qenë shumë i rëndësishëm, më vonë e vran në një Po, dhe këtu është dhe makina ati, në fushën e aviacionit, është një foto shumë interesante. Kjo është një foto... Po, është fushë aviacionit se duket... Pjesa e angarit të avionit. Në shtë asan rusi i sotëm. Kjo është një foto e bërë nga një Piero dhe Larisa Quaroni, disa italianë që erdhën për vizit në Shqipëri. Janë foto shumë, edhe të realizume shumë bukra. Këtë foto ngjitur me këtë, ndodhet prapë General Gilardi dhe kemi më e bukra është që e kemi dhe të shkruar mbi foto dhe në foton tjetër, ku është kjo shenja 2, është fanoli. Kjo foto duhet jetë bërë në Amerikë, sepse makinat që janë aty janë Ford. Nuk mund të them modelin, dyshoj që është Ford model T. Këtu është një foto e mbretit Zog. Do doja shumë të dija llojin e makinës, po me siguri duhet jetë ose Lancia, ose Alfa Romeo, po me shumë mundësi do të ketë qenë Lancia Asturia, me shumë mundësi, sepse në atë kohë makinat që vinin ka qenë Lancia. Kjo për shumë është Lancia Asturia, që përdore nga Ministrale. Tamam, tamam, edhe këtë makinë e ka përdor këtë lloj makine, e përdor të edhe Ducia, po dhe Hitleri. Këtu pasaj filloj me, edhe kjo është një autokolon, autokolon e luftës italo-greke, edhe kjo, edhe jam mundu të kjo pjesë e katalogut që të bëj një krasim i disë fotove që ndoste në të vërtet, po si në prezentoheshin e gjatë filmave, ka ca krasime shumë të lezeqme. Gjithashtu ka dhe skena shumë bukra, do më thëmë. Ja. Edhe mund të them që riprodhimi në filmat shqiptarë të asaj që ndoste është, po thuj se... Shumë, është shumë i saktë, do më thëmë. Edhe kjo ka qenë shumë interesante gjatë krimit katalogut. Materialet për katalogun, materialet e shkruara janë shumë të pakta. Edhe është shumë të vështirë që ti të krijosh një histori që mos jetë vetëm një album fotosh, dhe ti duhet të krijosh diçka që dhe jam mundu që vizualisht, po edhe ja kjo është një autokolon tjetër. Dhe po të shofim motorat përsëriten në filma, përsëriten gjatë gjithë kohës. Filmi prita? Po. Unë kam përshtypjen që është një njëti motor me filmin Malë më vërin buluar, dhe më thënë, sepse këto ishin kushtet asaj kohë. Këtu pastaj kemi disa foto të ndryshme. Kjo foto thuhet, domethënë për internet, me këtë foto thuhet që është foto e oborrit mbretëror. Të asaj kohe mendohet që janë motrat e Zogut ose nuk e di, po në arkivin e shtetit nuk ishte një informacion. Kjo foto ishte pa informacion. Një foto shumë e bukur është edhe kjo e llogaras këtu, është llogara e 1929, është ajo atje. Edhe po ta shofësh rruga e llogaras ishte por nuk ishte shtruar, domethënë. Kjo këtu është edhe kjo është e Quaronit, pra të gjitha ato që kanë atë shënimin me Zez janë të Quaronit. Kjo është rruga Tiranë-Durrës. Edhe ata kanë pushuar për diçka.
Gjithashtu dhe jeta që bënin në plazh, kur shkonin, se ka pas, ata që kishin mundësi, kishin, shkonin dhe në plazh, dhe gjithashtu kemi dhe makina që është me shpinë, nga targa nga tregon që ishte me makinë diplomatike. Kjo është një foto shumë e bukur, është një foto shumë interesante. Rruga, kjo është rruga Tiranë-Shkodër, edhe kjo është kalimi Drinit. Po në Lezhë, domethënë është Tiranë, Lezhë, Shkodër dhe Puk. Dhe shifni se makinat kalonin me trap, se ka qenë e vështirë. Madje shumë interesante te koleksioni Albin Prenjazit, ne kemi dhe bileta originale avionit Tiranë-Shkodër, sepse shumë qytete ka pas dhe linja në avionin me atë kohë, për njerëzit që se dinë. Kurse poshtë kemi urën e Zogut në lumin matë. Dhe gjithashtu për makinat përdore i trap, po shumë interesante që... Fiat 1100, interesant. Po, kjo është sken filmi, po. Kjo është një prapasken filmi. Mu më pëlqenjë shumë këto prapaskenat e filmit, se zbulon gjëra që... Dhe kjo është një seri me prapaskena filmi, sepse ti ke par filmat, i ke shijuar, ndërko mbrapa shef vërtet që ka ndodhur. Kjo është foto shumë e bukur. Kjo është stafi të PSHT-rës? Jo, kjo është... Kjo është Mimoza Lastica. Lastica. Mimoza Lastica, po kjo është makina që ka nëndërru gjithë Brezion kur shifnin filmin. Kjo dëshira për të pasi makinë. Dhe ne shifnë, unë këtë filmin se kam pasë së qefë, me të ndrejtu. Mi e pëte një lojë këshu, do shtë nga që kjo ishte shumë Lastica, po e shifja filmin vetëm për makina, të e se kam një tjetë. Këtu kemi disa foto... Këtu janë aksidente, të aksidenteve, po makina që është lartë atje ishte me targa Tirana, për shumë. Dhe kishim një ambulancë. Më trego pak për këtë gjene bugur të kaltër. Kjo është pjesë po ashtu e koleksionit të Arben Prenjazit. Është në gjondje shumë të mirë, ata e kanë restauru edhe... Kjo që e morri në Tiranë. Fiat 900 të, që nisit qarkullonde në Shqipëri në fillim të viteve 80, thire i Zaura nga Korçarët, ose morri në Tiranë, dhe ishte mjeti përdorur nga policia e kohës së regjimit. Sot ky mjet është pjesë e muzeut rond të Arben Prenjazit. Arben Prenjazit dhe këtë makinë, domethënë kjo ka qenë një makinë që i tmerronte gjithë njerëzit, po ata që e kishin provu disa herë luteshin që t'i merrin me këtë, se duke qenë se ishte makinë e vogël, nuk kanë shumë dru nga policia, se krijonte hapësirë. S'kishte hapësirë. Edhe i matëm tregonte kështu historisht që kur kanë qenë të rinjë edhe i kapë të policia shok të vetë ose për këto... Ishin në fatë që vinte morë se... Ishin në fatë që vinte kjo se nuk i rrifë një gjërë në komisariat, do më thë. Ja ku shkuam edhe të Skoda e famshme, po, Judit Bodinagut. Është, Skoda, Skoda është... 701 MT. Po, 701 MT edhe është momenti i ambasadës, dhe më qarja murit të kështë. Shpërthimi murit. Edhe në katalogun e kam vendosë edhe që ky nuk është një kamion, pikërisht për faktin se kjo nuk është një kamion, kjo është një monument demokracie, dëshirë. Dhe më thënë, dëshira e shqiptarve për makinë është shumë e çuditshme. Unë faktin që punoj dhe dhe për shtërët, ashtu e kam kuptu që shqiptarët janë shumë ndjeshëm të pjesë makinës. Nuk e di pëse janë kaq të lidhur me makinën, po historia jonë lidhet ngusht me këtë. Edhe demokracia erdi me një kamion që qau një mur ambasade. Dhe... Po, si pas Arjan Lekës, që është një studiues, shkrimtar e të tjera, është shumë e bukur ajo që thot ai që demokracia erdi me një mjet lindor për të futur në perëndim. Po, po, pa tjetër. Ndryshojmë kohë tani, kthehemi në kohën e dalldisë së madhe. Po, këtu fillon tani libri që ndahet në dy pjesë. Që ka komi mozësh. Këtu fillon libri që ndahet në dy pjesë, edhe nëse shef katalogun, kjo është një nga fotot, është foto e Roland Tashës, 1992. Po, kjo është 1992, kam përshtypjen është fitoria Partisë Demokratike në atë kohë. Ne gjithë e shifni me shumë shpresë në atë kohë. Dhe gjithur... Po ne ishim të vegjër, unë kam qënë 92-shin, saj bje, 8 vjeqë, ndoshta. Mje ke që mjaftushëm për të marrë në politikë. Edhe, po, informacionet ishin, televizioni ishte më i cekët, gazetë. Fjatë 128. Po.
Dhe shumë interesante në atë. Kanë qenë edhe këto makinat e pare që erdhën nga Italia. Këto janë makinat e pare që... Se të është njerëzit të kishin shku emigrante dhe filoni që silin këshu makinash. Edhe pjesa më e bukur e këtyre që... Edhe në atë kohë pjesa më e madhe ka qenë nga Kavaja, po ti shoh se janë makina me targë Kavaja. Domethënë Kavaja me Partinë Demokratike ka qenë shumë e lidhur. Dhe un kam vënë një foto të paradës pa retro, le të themi këtu u zyrtarizuar retro, që filloi pastaj rrugën e vet me regjistrimin e makinave të gjitha dhe kam vënë këtë krahasimin se të është ardhja e demokracisë dhe ardhja e retros. Pra, çfarë makine është kjo? Kjo është një makinë që ne do ta shohim edhe më tutje në katalog, është një nga makinat më të bukura të koleksionit. Është kjo është Delahaye e 1935-s, mos gaboj, ose 39, po 35-s duhet jetë. Është shumë interesante si makinë sepse ka ca gjëra, po ndoshta kur të shohim foton tjetër mund ta tregojmë. Ka ca gjëra shumë interesante në ndërtimin e saj. Ktu pastaj jemi po prap foto e Roland Tashës në 92-shi, edhe është kjo festa e demokracisë me një kamion, me një ziz, në atë kohë në sheshin Skënderbej, dhe gjithashtu foto tjetër vjen festa e retros, po prap mbi kamion. Po, me një kamion Skoda Liaz, edhe prap. Po, Skoda Liaz. Kjo është Delahaye, që ne e kishim. Kjo është shumë interesante, sepse që në 35-ën ka pas sa inovacione, që makinat i kanë vënë, edhe BMW-ja i vuri më mbrapa, i ka vënë në aplikim, për shembull, kur ngrohej motori, kësaj jo hapeshin këto radiatori. Në bazë të zëdhecis, po. Radiatori është përpara? Po, radiatori, hapeshin fletët e radiatorit në bazë të zëdhecis të motorit. BMW-ja e ka përdorë në 2009 këtë si teknologi. Gjithashtu, kjo ka pasur, Delahaye ka pas edhe një kështu gjysëm automatike, letim, ka pas dy marshe si makinë. Më treku pak historinë e kësaj makine. Kjo mendohet që është makina që e nveri përdori gjatë luftës dytë botërore, që u thonte në për qytetet e Shqipërisë. Personat, në falë se nuk ja di emrin, i kërkojnë ndjes, po janë shumë gjëra për të mbajtë mend. Po duhet të jetë aty. Fiat 1100 3753. Po, Lotsiko. Po, është i zoti i makinës. Edhe ky ka rimar makinën e vetë që ja kishte sekuestruar shteti gjatë periudhës komunizme, dhe ka restauruar. Po, mendohet që është makina... Se ngjyrë e bukur? Po, është e restauruar si makinë. Edhe, prandaj thashë që restauratorët janë shumë manjak në restaurimin e tyre. Kjo është makina e Enverit, pastaj e famshme. Makina që erdhi Berlusconi, që shoqërua Berlusconi për në Tiranë. Po, kjo është që ndodhen parkun. A ka veshjen brenda si ngjyrë bezh, si Po, është me lëkurë, e gjitha është në gjendje shumë të mirë. Këto makina janë shumë të vështira që të lëvizin sepse këto kanë edhe armërizator me vaj, edhe duhet të ndizen, duhet të punojnë që këto makina të lëvizin. Domethënë Mercedes-Benz 600 V100 Pullman, 66-s. Wow. Po, është makinë shumë e bukur. Kjo këtë e ka bler diktator, e ka bler Verogja për veten e tij? Një të ngjashme, nuk e di modelin fiks, po një të ngjashme pak a shumë ka pasur edhe në xhmia. Më ndryshe, ka qenë. Po, një gjyrë pak më ndryshe, po një të ngjashme të tillë. Dhe më pas, pastaj, ne fillojmë me koleksionin retro, pra me makina që janë... Tani jemi në koleksionin aktual retro, po, dhe kjo është një mrekulli që... ky Benzi. Po, kjo... Mercedes-Benz W111-250C e kanë këto modelet e veta që kanë, dhe më tënë, kjo duhet jetë e 60... kjo është e 66. Kjo ka qenë makinë që ecte në për Shqipëri? Kjo jo. Koleksioni që do shohim tani, një pjesë kanë qenë në Shqipëri, një pjesë i kanë marrë nga pasioni për makinat, i kanë marrë, këto janë foto të bëra në Pallatin e Brigadës gjatë Parku i Muzave, po. Po.
Këtu janë makinat... Zastava? Zastava dhe Fiat. Në Poloni u qytën Zastava. Fiat është i kuqi, Fiat 500, në atë kohë, një nga makinat legendare të kohës që ka bërë historinë e Italisë. Fiat 500 nga e majta e vitit 71, Zastava 850 po, është e njëta makinë paka shumë, po është e produar... Dhe Zastava 850... Po. E vitit 83. Po, janë Fiat 500 të produara në Poloni. Do të janë shumë të lumtur koleksionistët që i kanë këto makina. Po, janë shumë, madje kjo me të kuqe ka edhe këtë sportën e pikniku të kështu dhe e shef shpeshherë që lëviz në për Shqipëri edhe në për qytete. I dilet ekonomikisht me këto lloj makinash? Apo do të kesh një ekonomi? Janë shumë të kushtueshme për restaurim. Gjithashtu këto vetvetiu lindin probleme të ndryshme. Do thënë, këto një moment punojnë dhe një moment tak të ndalojnë në rrugë. Dhe është shumë e vështirë që ti mirë mbash. Edhe duhet t'jesh dhe teknikë shumë i mirë që ti restaurosh në mënyrën e duhur. Kjo është një nga pjesët më të mira të koleksionit. Edhe këtu pjesa manjake e rekonstruksionit. A është makinë kineze kjo, Ervin? Kjo është, po, është ziz kinez, jasaj kohë, dhe, ja, e kemi këtu Shen Fang, Chao, 1967, është me benzin. Ye Fang, ca 10, 67. Po, tu kemi poshtë, kemi dhe një si ka qënë ndryshkur. Sa e bukur? Ka qënë si ka qënë ndryshkur, dhe ta shi se si është restauru, ato kanë qënë, restaurusit kanë qënë aqë manjak sa... edhe furqa që pastron, edhe shkallët, po edhe zora e fikje zjarit, të gjitha janë të restauruar, gjitha originale. Kjo është një nga makinat më të famshme pastaj, gaz 69-ta. Këto pjesa kryesisht kanë qënë makinat ushtrisë shqiptare, sepse vinin nga... janë marrë nga institucionet e Shqipërisë. Dhe kjo është një kopje e Jeepit, nga Jeepit Amerikan, nga Rusët, përgjigja e Rusëve ndaj Amerikanëve. Makina shumë të forta dhe këto, akoma sot të restauruara, kapin shpejtësit në 10-100 km në orë, vazhdojnë akoma sot. Ka shumë, a? Po, janë gëgjatë mirë, si makina. Po, kjo që kemi në sfond? Kjo është Cadillac. Kjo është një makinë Cadillac amerikane, pjesë e koleksionit dhe kjo edhe është edhe targuar. Më falë, Lincoln Continental, Mark 4, 1975, Blendi Sugaj. E përshëndesim Blendin me këtë Lincolnin fantastik që ka... Kanë makina shumë bukra, du më thonë, këto kote fundit... ka një tendencë shumë të madhe për makina amerikane, do më thënë, shqiptarët i kanë shumë qef, edhe kjo është... Asa e bukur që është kjo Camaro. Chevrolet Camaro Z28, e vitit 79, po prapë Blendi Sugaj. Shumë e bukur. Kjo, çfarë parade është kjo? Ku keni qenë? Kjo është parade e Vlorës, po, është në Vlorë. Mund tjetë ndër makinat më të ralla që është në Shqipëri, e? Po, është të gërgja... Të bukurat shumë. Gërgja, edhe këto Amerikanet... Shkojnë shumë me edhe në tonë. Ka shumë melodiozat pjesën e zhurmës. Kjo është, ka një zhurmë, ka një lëritje fantastike. Dhe vëtën, pavarësisë të zhurmë, të pakton për njerëzi që i kanë qefë makina dhe shiojnë pjesën e zhurmës që këto kryojnë. Janë shumë të kanjoze, si makina, po janë edhe shumë bukra. Në atë kohë, sidomos të dhe makina, është ka qënë një pjesë në Amerikë, ka qënë kjo vitet 50, 60, 70, makinat kishin tendencë, po të shofësh ka një strukturë shumë bukur, sepse ka qënë pjesa që shkuan në hënë, Amerikanët, edhe gjithët makinat Amerikanët janë pak shu si aviona, janë si anje kozmike, do më të një mitën këto. Fantomasin ati e ke vërre, duke si kur është Fantomasin, duke i dhe në mëni. Po, Fantomasin e ka makinë franceze, ka Citroën. Franceze, po gjithë si kështu e ka të gjatë e ka, me flatra. Ajo është Citroën DS-ja, është një nga makinat e mija të preferume, dhe ajo është akoma moderne sot, po të ka një dizajn që është akoma moderne sot. Ford Mustang Fastback,
E vitit 67 sa. Po, edhe kjo është shumë e bukur, madje është ai filmi Gone in 60 Seconds, është ajo Eleonora që është makinë shumë e bukur. Edhe kjo është e restauruar në mënyrë shumë të mirë, domethënë. Gjendet në Shqipëri, ë? Po, po, janë pjesë e koleksionistëve shqiptarë. Dhe do habitesh se sa makina të tilla të gjen që janë perla. Akoma as i kemi zbulu të gjitha. Ja. Po. Dolëm të veshët Po, dolëm të, të këto veshët e anijeve kozmike. Që po ta vësh kështu si për këtë makinën, duket si për shë anije kozmike. Po, ma dje, është shumë interesante kur edhe pjesa cross-coatit, ne nuk kemi një foto këtu për momentin, po pjesa cross-coatit është, do në të mamë të kryon këtë idejën e një anije kozmike. Cadillac Cap de Ville 63-shit, auto curri. Po. Wow, sa bukur. Që është një gjyre e letë. Po, shkëm një foto tjetër. Duhet kemi dhe një foto tjetër të një Cadillac. Ah, edhe kjo është një... E 85-ës më bajmë po, nga sa kam shfetuar... E 83-ësit, po. I 83-ësit. Po, edhe kjo është... Porsche 9280... Jo, Porsche 928S. Po, i kanë ca emra kështu të vështirë. Vitit 83. Po, vitit 83, që... Qëfar makina? Po, janë shumë bukra. Edhe unë, them drejtë, nuk e dija që do më pëlqeni kaj shumë. Edhe sidomos, kur ti meresh me... që i shef, i studion, edhe... kjo është një foto tjetër, e Renis Bodinaku. Kjo makina është një... Renis Bodinaku po e ndërton nga fillimi. Është Benz? Në periudën, po. A i merë në Benz? Makina Benz, përgjithisht. Po, kryesisht me sa di unë ka Benza, kjo ishte, është eventin gaz që ne bëm, pra është ajo inaugurimi i retros, le të themi, ka qenë dhe 20 vjetor i institucionit, dhe bëm këtë instalacionin, pra të tregonim... E shkëputut, ë? Jo, ishte e shkëputur, ishte e shkëputur. Ne i morëm veç e veç, sepse pasionantët e makinave këto dhe të shofim. Pa, pa, pa tjetër, edhe unë që... Ne unë munduam që të mendonim si ata, dhe më se paka shumë edhe në si institucion, kemi shumë njerëz që janë manjak dhe pasionant. O, sa e bukur. Kjo është një Volvo, pronari është pjesë të koleksionit retro, por pronari është austriak. Jeton në Shqipëri? Po, dhe kjo Volvo, ma dje është një nga Volvo të pakta që është përdorë dhe në për filmat me James Bondin. Si makinë... Nuk është BMW atje? Jo, kjo është... kryesisht makinat për James Bondin të janë Aston Martin, po kjo Volvo është përdorë në atë film, edhe më e bukra e kësaj Volvo është që kjo ka shumë pjesë ngjashme me Porsche-in, me Porsche 911 edhe ka... Kjo është Volvo P1800. Po, ka shumë pjesë ngjashme me Porsche 911 në po të njëjtës periudhe, dhe më e bukra është që pjesët e Porsche-it janë 3-4 fish më të shtrenjta. Dhe këto. Po, do në ka shumë kuriozitete që ka shumë histori që koleksionistët i tregojnë gjatë eventeve që bëhen. Për shumë na qëllon shpeshherë që në përparada makinat prishen, bëhen, po kjo është pjesë e qefit, si thosh. Kemi këtu po prapë jemi nga parada në Vlorë. Edhe kemi dhe një foto të stafit retro që punon mbas saj. Mirë, stafi vrullshëm jemi, stafi interesant. Nuk e di nëse kemi foto të tjera, po besoj se... Këtu jemi në Shkodër. Kam qenë, tu kam gjuruar. Po, bashkë me Hemingwayn, është bërë kjo event i jazzit në Shkodër. Jam shumë kureshtar të shoh targat. Po, këto janë disa targa që janë përdorë në Shqipëri në atë kohë. Janë dizenjuara bukur, Ervin. Nuk janë keqë. Nuk janë bërnutë. Po, ndoshta ai dizajnimi keq duken që... Që në gjajnë bugur. Që në gjajnë bugur. Se ty së të pëlqenë? Jo, më pëlqenë shumë, pikërish se ne të ndojmë, do të thonë, kemi tendenci që t'i shofim gjërat perfekte, po këto gjurëmët që këta kanë, për shumë, atër pikturimi bëhe me dorë, se nuk ka pas pikturimi me presa, me këshu, dhe pikturimi... Si bëhesh e forma e numrit? Që t'dil të pak në relief. Zakonisht është me kuposje. Në atë kohë nuk e di nëse bëjë me kuposje. Pra kryoheshi numrat në përpara dhe vendoseshe me frez. Për momentin, targat tani janë numrat që janë
me kupo, të ngritur me relief dhe futet, targa futet dhe kuposet me pres. Dhe presa bën edhe gjyrosjen, po edhe kuposjen e asaj. Në atë kohë, nuk e di si bëj kuposja, por bëj gjyrosja bëj me dorë kryesisht. Edhe zakonisht janë shtrëmbra, shtrëmbra, po. Me rulë si po, për, tani, me rulë grafike ti e ke vetë për tani do bëhen target souvenir, do bëhen nga do shtohet gama, sepse ndoshta mund të sjellim dhe riprodhimin e këtyre me yll që kanë qenë të vjetra fare, është akoma po punohet për këtë, po shumë shpejt. Targat e motorave kanë qenë shumë të lezetshme. Po. Ishte imazhi i tyre dhe atje tek. Po, edhe të lezetshme edhe vet lloji i katrorit ose i drejtkëndshëm. Po, do mundohemi që të kemi më shumë llojshmëri, madje të kemi edhe ca targa që riprodhojnë edhe këta të vjetra të kohës zogut ose të kohës po punohet për këto ditë. Do desha të më jepnit një targ ose tablia në mënyrë që t'ia vendosja Skodës Ylli Bodinakut që është në në vendin e ngjarjes, aty ku i ka rënë murit. Po, do të më thuash çfarë do shkruhet. E kam kopjen llojin e targës, thjesht duhet t'ju them numrat edhe. Po, numrat patjetër, po, po. Do ta mbyllim me ngjyrat e vespës. Po. Me grenzat, edhe ka shumë koleksion vespe në Shqipëri, apo jo? Po, ka shumë, ka shumë edhe. Vespolo. Po, është një mjet shumë shumë praktik, shumë, shumë mirë, shumë mbar. Edhe ti nuk e ke idenë sa, për shumë një koleksionist mund të ketë 20-30 vespa. Ka shumë? Për shumë nuk ka vaj, ka. Është njëri që ka shumë vespa. Po që bëna i shumë vespa? Apo i mbam për qefe? Ka? Po është, këtë jo, është dëshira që njërë. Nuk e dia dalin do të me gjitha, po mundohen që të irste, në më thonë, Komisioni retro, kur shkon, sidomos për vespa, të e për këto harxhon shumë energji, sepse ka shumë. Dhe ndoshta, vespa është një mjet që është, ka bërë legendë në Itali, dhe më të akoma, dhe si duket ajo liria, ajo të këthen tjep edhe pak Italinë, po është shumë interesante që gjithë njerëzit që kanë qërë në Itali, po të se kanë një vespa. Për shembull, një miku im ka një vespa që bën ture në Itali. Merë atë, shkon një muaj u thonë Italinë me vespa. Edhe shkon dhe vetëm, nuk do të me njërës. Si mendon, njërzit që kanë koleksione përgjësisht mjetesh që lëvizin, qoftë motora ose makina, duhet jenë në thonjza për mirë më të çmendur se zakonisht se njërzit që kanë koleksione suvenire, shpatash, gjëra të vogla që bëhen në shtëpi. Do të thoja që do ta kenë të sensin e manjakllikut më të madh se të tjerët që kanë koleksione më të vogla, më të imta. Kam përshtypjen që të gjithë njerëzit që koleksionojnë janë kanë diçka, kanë një lloj manjalliku sepse janë gjëra që kërkojnë shumë përkushtim, kërkojnë shumë mund, kërkojnë shumë impenjim, sidomos kosto financiare dhe një nga arsye që këta që koleksionojnë makina mund t'jenë më të çmendur është pikërisht që te kosto. Do më thënë, restaurimi një makinet vjetër minimumi mund të shkoj 15.000 euro. Restaurimi, jo blerja e makinës, do më thënë. Kështu që janë kosto që janë shumë të mëdha për dhe që të kesh 20-30 makinat të tila që duhet i restaurosh duhet i shumë i çmendur. Faleminderit për bisedën. Isha me Ervin Bërcollin dhe koleksionin retro. Ju e dini, si gjithmonë, këshilla ime është mos i fol shoferit, po i fole shoferit në vesh, ki kujdes se ai veshi është më shumë erotik se zakonisht. Shihemi në shkurtë e Shqip tjetër.